Shikilloi are, kam shkarkuar dje. Është Nedje. O miro! Me qënë se përbëni zhurm, sot do bëjmë një mini test të thjesht, me 15 pytje. Bëni gati 2 fleqa. Në gjithë 2 fleqo, por se s'kam, e kam kalu mesin. Ok, pytja par lidhet... Shtetë së të dhonë pytje! Me mësi e latë së burë! Me mësimin e partë të historis, pra duhet t'jeni mësuar, duhet t'jeni përsëritur dhe vëzimin e para... Kam fletoren posh bankës, mund kopion. Qa faqe? Artyol? Hajde pak, hajde. Po jo, profesor, unë kisha vetëm fletor. Shko dirë të klasa, hapë në gjitë edhe mërë ca shkumësa, se s'kjetë. Sa që fa burë. Hej, mirë se vini të këtë video re. Sot jena verë këshu. Njësoj sepse jena të ngrif toti. Karash shumë shikë të dytë sa. E para punës falimderit gjithë dhe që më keni urlu ditë lidhen. Oke. Jeni më të mirët. E ndiko me box të lemen. Sot këna me bu një super video. Po, gjithmonë në super i bujmë videot. Po qa do bojmë, thoni jo? Kena me lujti super loj, apo se super loj? Kena me boj loj që teston aje budal... Trurin! Po, teston trurin, janë pytjet më të leta në bot, pra në qovë se nuk e zgjidh, thjesht je budal. Sirenisi, do më thë, thjesht je sirenisi. Ore, për qa ma tha emrin mua kë? Quna dhe guca, besoj se e keni pa që unë edhe rinisi kena nis, kena vendos një target! Tani për fundin e 2021-it. Kemi vendos me vajt! 30.000 subscribers! Bra! Në qo se jeni tri në kanal, mos e kurseni, thjesht typ një butoni subscribe, typ një dhe zinën, typ një butoni like, boni sa më shumë subscribe që t'kapim 80.000 për këtë vit, jeni më të mirët dhe ne mund t'ja dalim. Dhe t'verdojmë. Okej, kjo është loja bra, besoj se keni pa dhe erë të tira, po si dojë bëjmë rënë, se sot t'ja dhe ti? Ni ti një. Po bra, të bëj unë një nivel reni, tani e para të gjej E para shu si të nxjerë. Ok, po gjithë. E gjithë i legjen. E dyta është shapkë. është shapkë. Filxan. E katërta është qilokër. Planet, është planet. A, duhet me i fut tëra kutit në vëndin e tyre. Mendoj që kjo duhet këtu. Kjo duhet këtu. Kjo duhet këtu. Edhe kjo duhet këtu. Duhet të ndash hamburgerin në dy pjesë barabarta. Kujdesë, do të mendosh më shumë që e të botra. Kujdesë, suspans. Uj, 29.51. Për i vërtim. Wow, si e ndave? 29.51. Gumari! A, do bim barazimin. Sa e zhut jam, bluze palar, plus lava triqe. Bluze lar. Bluze është si e re. Wow, okej, tjetra. Fun. Black duck. What the fuck me të parën? Do të me gjithë të rënda fila. Tu të komët s'pas ka gjë. Ua! Thashtë e i doli një. E gjithëm të rënda filin. Ja! Gjithëm. E gjithëm dhe i tjetër. Ka të tasë. E, si kur ta dhja. O, nuna, se jam ka shpronë të kelloj, morë burë. Tani e këti. Tani e këti. Popcorns. Do të me hedhë aty, ha? Prit, se ka dhe li këtu. Ka dhe li këtu. Ishte 5. Opa. Iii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 
Shiva, login në gomblet. Sa i zhut jam burbut. Nasa, kërkesa për pun. Fabri. Nasa. Këtë Fabri në tërë. Një vënd i lirë punë. U prejt, pat grune, e fshinin do? Ja. Po bra, ba ja, bur. Gjej objektet, vetëm ty janë të tëra këto. Prejt, se do t'i zhut. Ke yullin? Ke yulli bakën? Dior, më vona. E gjeti dhe i qasha. U, gjeti bre, qkat. Niveli tjetë, ua, sa i vështirë është kjo. I, duhet me e shmanë këtë. Di si bëtë, shko këtu, shko atje. Po, së shtu më bëtë. Duhet me e mush trurin. Du, e ka më bëtë. Duhet me e mush trurin. A, pa, se i kam qefte. Frit. Duhet me e mush trurin. Oke, atë e qoj aty reni, këtë këtu, oke, pa pasaj. Po, duhet me gjyt, duhet me e mush me trurin. A të tharë që duhet me e mush me trurin. Sa i zhjot e shkineri, ha? Bravo, Rena. A bëjmë të e bëhun. Ta shirë. Duhet me e mendu dhe me i fut të radelet në vëndin e tyre. Unë e di. Unë them që kjo është këtu, kjo është këtu dhe kjo është këtu. Wow! Po kam qenë bariu në burë diku. Okej, duhet me e shtu që mos birin toksi, pa. Tëj, jetë aty. Jetë aty e shtoj. Renis shpëtimtari. Duhet me nda mollën e gjysë. Se si Reni jam unë e jam. Aja mollën e ka, jo, e kjo 28. 50 e 50? What the fuck, ma mori me. 300 në shdojnë mollë. E, plëcoj Renisi. Plaka me 4 mollëzë. Okej. Ta shi, qa du me i boksaj? Ash, nga këto nivellet e vështira fare. Ti mund din nivellet ka është vështira, unë se kisha me ndu kurro, burë. Nga dhe nga peza. Qa, nga peza? Kjo është problem. What? Sa e vështirë, mur. Mas. O, të luftu me shumë ide e këndshme. Stop the bomb. E fikim. Ah, thjesht i prejmë litarën. U qëtësu dhe bomba veç i nuk po shpërthend. Edhe pse atë të tyrë ka bomba, bomba u gëzua. U e di unë që bëtë këtu. Hajër. Po plak, nuk i ke unlimited. Kine 10 IQ-ja. U e di unë këtë që. Prit që të gjij vetë. Po plak, key plus board, jo, key plus board, keyboard. Je zhuar. Qa është kjo? Australia. Australia? I fshiu tëra. Do më dhënë, zdo e zhjosh, a i dhe flej. Puna let dhe qet. Today Sunday. E ka mungat, x e di unë që dhe. Okej, qa dhe bëhe këtore? U duhet me vendosë gjitha në vëndin e... Jo, e ka mund! Uaaaaa, e boni për pak. E boni. Kjo Renisi është jeshtë i zgjuar. Gjeni pjatë bërë. Thjeshtë Renisi është i zgjuar. Duhet të ndaj fix... U, këtu e kam fix, e? Fix, ooooh, fix! Quna dhe gosa shpeshe të këtë përgjuhi kjo loj, në qëfë që një ka përgjuhi, boni sa më shumë like, sa më shumë subscribe, boni sa më shumë subscribe, se duhet me arrit 80,000 këtë vit. Falim dhe që e patë këtë video, shihemi. Din vetë ata. Video në tjetër.